Një zjarri për masave të mëdha përfshiu masivin pyjor të pishave mbi qytetin e Laçit. Rreth orës 16 flakët nisën në lagjën numër 4 dhe të favorizuara nga temperaturat e larta dhe era e fortë, u përhapën me shpejtësi duke vënë rrezik edhe zonën e panuar. Për shuarin e flakëve u angazhuan shërbimi zjarfikës lokal, policia dhe 50 forca të ushtrisë bashkë me helikopterin Cougar të forcave të armatosura. Aksioni u ndoq nga afër nga ministri i Brendshëm Taulant Balla, prefekti i Qarkut Lezhë Gjergj Prendi dhe kryebashkiake e Kurbinit Majlinda Cara. Pas disa orësh luftë me flakët, situata është përmirësuar, megjithse forca do të vijojnë të qëndrojnë në teren për të bërë shuarjen e plot me qëllim shmangjen e çdo rreziku. Ministri i Brendshëm Taulant Balla dhe më pas policia njoftuan se si rezultati veprimeve hetimore të kryera ka rezultuar se shkaku i rënjes së zjarrit ishte djegja e disa mbeturinave nga shtetasi me iniciale VH 41 vjeç. Ai u arrestua në flagrancë nga Blutë e Kurbinit.